Përshëndetje shenjë dashit, mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle. Sigurisht do të vijoj me parashikimet e javës për shenjën tuaj dhe sigurisht që nuk harroni të bëni like, follow, share. Dhe dini dhe vetë ju tashmë për më shumë rreth muajit, rreth fenomeneve të ndryshme, për shembull eklipsi nesër në shenjën tuaj. Ndikon apo jo? Na ndiqni në YouTube Zodiac Oracle. Nuk harroni të bëni subscribe dhe aty, nuk harroni të bëni like. Komentet tuaja janë gjithmonë të mirë pritura dhe sigurisht aktivizoni zilen për më tepër postimet, jeni aty domethënë kur postojnë gjëra të reja. Atëherë, nisim me javën dhe ju uroj një javë sa më të mbar, edhe pse me çik eklips aty në kokë. Atëherë dita e hënë. Okej. Dita e hënë dhe me sa duket nesër, ajo çka do të jetë shumë e rëndësishme për ju, do të jetë çfarëdo gjë që ka të bëjë me shtëpinë tuaj, me familjen tuaj, me gjëra që vërtiten rreth këtyre çështjeve. Me këto do të jeni të angazhuar nesër më së shumti. Ju që nuk e keni familjen ende gati, duke se do mendoni shumë gjëra gjatë për krijimin e një familjeje, ju që keni pas probleme familjare, duket se doni s'doni do merreni me zgjidhjen e këtyre çështjeve, ju që si të thuash, mbas të keni vuajtur dhe mos patjen e një fëmije, mund të gëzoni me një lajm të tillë. Sado që të jetë nesër është ditë angazhimesh që kanë të bëjnë me familjen dhe pjesëtarët e familjes tuaj më së shumti. Nesër dita, pra dita e hënë. Përsa i përket ditës së martë, bëni shumë kujdes nga tundimet e çfarëdo lloji dhe nga mashtrimet e çfarëdo lloji, domethënë me sa duket jeni shumë të prirur ndaj mashtrimeve dhe gënjeshtrave dhe tundimeve në vija të përgjithshme, do të thotë që shpesh herë gjatë ditës së martë do të ndiheni në këtë lloj sikleti, të tipit do të detyroheni, madje edhe mund të detyroheni të gënjeni persona të dashur për shkak të të gjërave të tilla se shyen tundime. Kështu që bëni kujdes të paktën sepse jemi akoma në momente karmike tepër të rëndësishme dhe të mëdha dhe ai eklipsi është as bëhet fjalë në fuqi për shumë kohë nga momenti në cilin ndodh, kështu që mos të bëni gabime të mëdha, bëni kujdes nga ato çfarë po ju them. Mundoni të përdorni logjikën dhe arsyen përpara se të veproni, okay? Mundohuni ju tash. Dhe nëse kaluar ju troket në derë dhe është çike vështirë, aty edhe më shumë akoma. Atëherë përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur është ditë fati, dita e mërkur është një fat i cili vjen nga të gjitha anët, në gjitha format, gjitha mënyrat, është rastësi, është moment, është person, është çfarëdo gjë e qoftë, është një mundësi që troket në derë, mundoni ta shfrytëzoni për aq sa zgjat. Nuk do zgjasje shumë, prandaj të mundoni të bëni maksimalen tuaj se të përfitoni maksimalisht nga kjo mundësi që ju vjen ditën e mërkur dhe që prek të gjitha fushat e jetës tuaj. Çfarëdo gjëje mund të jetë pra. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte e shikoj dhe e kuptoj se pjesa më e madhe prej jush do të keni nevojë të tërhiqeni paksa në vetmin tuaj. Është momenti ku reflektoni, është momenti ku kuptoni se çfarë duhet të korrigjohet, çfarë duhet të ndryshoni ju tek vetja juaj, dhe sidomos për nga mënyra se si të tjerë t'ju shohin. Domethënë, një fjalë që do ju thonë ose një vërejtje që do ju bëjnë, do ju vëri shumë në mendime përsa i përket mënyrës se si të tjerë t'ju shohin. Domethënë do ju vëri në dukje një tipar tuaj që nuk e kishit vënë në re që e kishit. Aty pastaj do të mendoni gjëra gjatë se çfarë duhet mbajtur dhe çfarë duhet ndryshuar në karakterin tuaj dhe por çështje madhore të jetës tuaj, për ato që duhet të merrni vërtet vendime të rëndësishme, duket se do ju duhet një moment, një pauzë e vogël izolimi që të qartësoni mendimet tuaja. Këto të gjitha ditën e enjte. Përsa i përket ditës së premte, sigurisht po flasim për transformim dhe ky eklipsi po ndodh në shenjën tuaj që nuk është tjetër vetë se eklips dielli shoqërohet me një hënë të re, i ngjason kalimin të Plutonit në shenjat e ndryshme. Kështu që bëhuni gati për transformim të madh. Mbyllet një cikël për të hapur një cikël i ri. Ajo çka ka tipar ky eklipsi diellit që ndodh në shenjën tuaj është që ajo çka mbyllet, pra një derë mbyllet dhe hapet një dritare, pra direkt ajo çka përfundon zvendçohet me diçka të re. Mbaron një marrëdhënie gjatë në çift ose shkurtër sidoqoftë, zvendçohet nga një person tjetër që vjen në jetën tuaj. Humbisni një vend pune, nisni një punë të re. Çfarëdo gjë që të jetë domethënë, thjesht ikën një gjë dhe zvendçohet me një gjë tjetër dhe këtë gjë e kuptoni shumë qartë ditën e premte. Jeni në fazë transformimi dhe transformimi vjen me vuajtje dhe me dhimbje, por rezultati shpërblen dhe ja vlen. Kështu që në këtë fazë jeni ditën e premte.
Dhe ju thash, eklipsi nuk do të thotë që jep ato shenjat e veta me se zbëzën do të ndatën te. Disa për jush e kanë ndjerë këtë gjë që para 10 ditësh, disa do ta ndjejnë pas 10 ditësh, do ta ndjejnë pas brenda një 6 mujori të ardhshëm, sido që të jetë në këto ujëra jeni, sido që të jetë. Përse i përket pastaj ditës së shtunë, ditën e shtunë nuk e di se çfarë parti do bëni, por që dilni, gëzoni, argëtoni, shijoni jetën në vija të përgjithshme, lajmet që do të merrni në përgjithësi ditën e shtunë kanë për të qenë lajme pozitive, mund të nuk përjashtohet dhe mundësia që t'ju bëhet një propozim për fejes, ose të jeni ju që i propozoni dikujt, ose fjalët që do ju thuhen do të jenë tepër të sinqerta, dikush do ju shpreh dashurinë e vet ose ndjenjat e veta, do ju jepen mundësi të cilat do të shfrytëzoni me sezbën për një çështje pune që ka të bëjë me një kolektiv të caktuar, pra të punuarit në një kolektiv ose në një grup njerëzish të caktuar, një punë në grup, duket se tani jep frytet e veta, por që në përgjithësi kjo është letra e gëzimit të madh, është letra e të thuash e të qenit të dhënë pas të jetuarit, okay? Kështu që dita e shtunë favorizohet për gjëra të tilla. Dhe nëse jeni brenda artit, nuk e di se çfarë do bëni, por që diçka shumë të bukur do e bëni në artin që po krijoni, edhe kjo gjë ka për të ndikuar në në mas dhe shumë sukses për ju. Dhe për ju që jeni brenda rrjeteve sociale, duket se kjo gjë ka për të sjell famë. Famë me më shumë djegsa, me më shumë do thënë postime virale e kështu me radhë. Shumë prej jush e ndërtoni famën tuaj me sa duket ditën e shtunë. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel, vuajtjet janë vuajtja si bëhet fjalë dhe ju me sa duket keni mbajtur mbi supe një kryq shumë të madh gjatë gjithë kësaj kohe dhe jeni gati ta lini. Ta lini të shkojë. Kjo është letra e karmës, kjo është letra e vuajtjeve, kjo është letra e dhimbjes, kjo është letra e së kaluarës. Kjo përfaqëson gjitha këto gjëra që u thash. Edhe më shumë, që do të thotë këtu e kuptoni se nuk ka më kthim pas për çfarëdo lloj gjë që ka kaluar dhe se vuajtja që keni mbajtur mbi supet tuaj ose bara e madhe që keni mbajtur mbi supet tuaja gjithë këto vite ka qenë thjesht një sforco shumë e madhe për ju dhe ndoshta edhe një padrejtësi shumë e madhe, domethënë të cilën nuk kishit pse ta toleroni të vazhdonte për kaq gjatë. Është letra e sakrificës me pak fjalë dhe është letra që tregon se edhe sakrifica ka një fund, edhe dhimbja ka një fund dhe më prej këtej në vazhdim ajo çka ju pret është vetëm realizimi dhe vetëm gjërat e bukura. Ashtu sikurse nuk u realizuat në një fushë caktuar, keni për të realizuar në shumë fusha të tjera prej këtej në vazhdim. Por kjo gjë fillon nga momenti që ju e kuptoni se çdo gjë ka mbaruar dhe duhet të jepni vetes mundësinë ta lini këtë të kaluar të shkojë që të mund të keni një të ardhme më të mirë dhe më të ndritur. Përshëndetje shenjë demit, ja ku na gjeni përsëri këtu ku na lat. Zodiac Oracle edhe një herë, ja ku jeni edhe ju për parashikimet e javës për shenjën tuaj. Do të bëni like, follow, share, sigurisht të na suportoni, pse jo. Por mos harroni që na ndiqni edhe në kanalin tim në YouTube dhe aty shikoni gjëre gjatë dhe dëgjoni gjëre gjatë se çfarë ky muaj sjellde për ju dhe pse është kaq i rëndësishëm dhe pse ka kaq shumë fat për ju, të gjitha këto në YouTube Zodiac Oracle. Dhe vazhdoj me javën për shenjën tuaj. Atëre ditën e hënë keni mundësinë dhe nuk është fare për të çuditur duke qenë se nesër kemi eklips diellor në shenjën e Dashit, për ju banesa e 12 sigurisht që përfaqëson ato çka edhe Plutoni vet përfaqëson duke qenë se është një banesë plutonike, po dhe neptunike njëkohësisht, sido që të jetë këtu kemi të bëjmë me dhimbjen, me toksicitetin, me lidhjet me të kaluarën, me çfarëdo lloj përjetimi që është i dhimbshëm, me çfarëdo lloj gjë që ju lëndoi, por sido që të jetë pikë së pari dhe kryesisht, nesër shkëputni çfarëdo lloj lidhje që keni me toksicitetin, me dhimbjen, me vuajtjen, me të thuash situata dërmuese për ju dhe shkatëruese. Dhe gjithashtu me varësi të ndryshme që keni pas ose me zakone të cilat ju kanë shkaktuar shumë dëme. I keni shumë të sqaruara mirë në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, kështu që shkoni dhe dëgjoni shenjën tuaj se si ju ndikon më tepër kjo dita e nesërme dhe që do zgjasi në kohë.
Përsa i përket ditës së martë, sigurisht edhe ju erdhët në përfundim të mbylljes së një cikli. Banesa e 12 këtë ka për qëllim vdekjen dhe ringjalljen, domethënë ka transformimin, me sa duket edhe ju erdhët në fund të një cikli shumë të gjatë ngjarjesh në jetën tuaj dhe i erdhi fundi tani e mbyllni këtë gjë. Mund të jetë çfarëdo gjë, një marrëdhënie në çift, një mënyrë të menduarit, të vepruarit, të jetuarit, një zakon sikur të thash që nuk ju duhet më, ju bëri keq dhe e ishni qafe, një zakon, një ves, një botë kuptim, mënyra se si keni konceptuar gjëra deri më tani, një çështje shëndetësore, gjithçka vjen dhe përfundon këtu dhe përfundon për mirë. Me sa duket e kuptoni këtë gjë dhe keni shumë të qartë ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur jeni gati të bëni ndryshimet e mëdha në jetën tuaj. Jeni gati që e para pikë së pari një të kuptoni dhe të pranoni se në kushtet aktuale që ndodheni nuk jeni mirë, qoftë kjo një punë, një profesion i ngecur nga kur nuk po merrni më kënaqësi, qoftë një marrëdhënie e cila ju ka ngecur dhe kjo dhe nuk po arrini dot asnjë lloj satisfaksioni ose asnjë lloj zhvillimi, ndoshta jetesa ose mbi jetesa në një shtet apo qytet ku nuk po gjeni më vetveten, çfarëdo gjë qoftë, e kuptoni se duhet të ngrini spiranca dhe të vazhdoni më tutje dhe andej ku do shkoni besomuni ju pret më tepër sukses. Kjo nuk bëhet fjalë për rezultat ende. Kjo bëhet fjalë për proces të menduarit, për proces jo vetëm të menduarit, por edhe të kthjelluarit, edhe të perceptuarit se situata është e tillë. Dhe më pas do ndodhin ndryshimet e mëdha. Por që dita e mërkurë është një ditë e cila ju vë përpara përgjegjësive, ju vë përpara së vërtetave të tilla, të cilat duhet i pranoni, sado të hidhura qofshin ato, që të mundeni pastaj të bëni ndryshimin në jetën tuaj që të ju sjellë shumë sukses më vonë. Atëre, përsa i përket ditës së enjte, ju do, Venusi ju do dhe ju sjell mundësi ndoshta rikuperimi në një marrëdhënie që mund të rikuperohet në çift, në një bashkëpunim që mund të eci ose mund ta gjeni gjuhën e përbashkët, edhe pse mund të ketë pas jo dhe aq shumë mbarvajtje kohët e fundit, për çështje ekonomiko-financiare të çfarëdo lloji natyre. Nuk është se shikoni diçka konkrete të tipit është përfundimtare ajo çka vendoset apo ajo çka ju ofrohet, po të paktën është një mundësi që duhet ta shfrytëzoni. Sigurisht që favorizojnë edhe njohjet e reja, por jo se premtojnë jetëgjatësi. Thjesht sido që të jetë, Venera ju do dhe ju sjell fat, ju mundoni ta shfrytëzoni ashtu sikurse do e shikoni dhe do e vlerësoni vetë ju. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte, më në fund arrini të gjeni atë balancin midis ëndrrës dhe realitetit përmes dëshirave dhe përsëri realitetit, do me thënë duket se jeni në unison me ato çka realisht kërkoni të arrini dhe ato çka keni arritur deri më tani, edhe pse kërkohet më tepër nga ju dhe as i bëhet fjalë, asnjëherë nuk kemi të kënaqur, duam gjithmonë më shumë. Por që sido që të jetë ditën e premte do e keni atë ndjesinë e unitetit, e kupton, të mendjes me atë çka realisht, të atë çka do zemra dhe atë çka thot mendja dhe anasjelltas. Dhe është ditë që mund të arrihen diskutime të rëndësishme, biseda të rëndësishme për të sheshuar një situatë që duhet sheshuar, për të analizuar një tjetër që duhet analizuar, për të pasur një farë përfundimi që sjell rezultat të tillë unison. Sido që të jetë është kalimi në një tjetër lloj realiteti. Kjo arrini të realizoni gjëra më të mëdha prej këtij momenti e në vazhdim. Bëni diferencën pra në jetën tuaj prej këtij momenti e në vazhdim. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë ju meshkuj keni vetë të aftë veproni dhe të zgjidhni vetë çështjet tuaja pa asnjë lloj pengese. Ju që jeni femra, shumë mirë mund të bëni një bisedë shumë të ndjerë me një mashkull, të rëndësishëm të jetës tuaj, mbi bashorti juaj ose një person me cilin kërkoni të keni diçka më shumë. Pra, për që jeni femra favorizohen njohjet dhe për që jeni meshkuj vlerësoj një ta gjë. Dhe për ju që keni çështje të rëndësishme për të diskutuar me gjysmën tuaj tjetër, duket se do e realizoni pikërisht brenda ditës së shtunë. Tani për çështje si përmarrjesh, biznesi, iniciativa të tilla, mund të favorizoj dita e shtunë, por përsëri me kujdes mos harroni që e kemi retro Merkurin edhe bën edhe sjell ato problematikat e veta. Dhe përsa i përket ditës së diel, çdo gjë që mund të zgjidhet e ka një zgjidhje, ta thuash, por dhe ju duhet të jeni gati për ato çka ju presin matan. Domethënë duket shumë qartë që për të hapur një dritare duhet të mbyllet një derë, edhe e kundërta, dhe këtu duhet të jeni shumë të gatshëm që
ta mirëprisni këtë lloj gjëje. Do me thënë, nuk mund të ketë asnjë lloj zhvillimi, asnjë lloj zgjidhje në qoftë se pikë së pari ju vetë nuk jeni të gatshëm të përballeni me ato çka vinë pas kësaj gjëje, do me thënë. Tu çfarëdo gjë që ka qenë bllokuar fillon të lëvizi përsëri, dhe çfarëdo gjë që ka qenë sekret me sa duket del në sipërfaqe ose e zbuloni. Dhe kjo është e tipare eklipsit, me thënë të drejtën. Shumë prej jush keni për të zbuluar gjë që nuk e dinit që ekzistonin në jetën tuaj ose ndodhin në mënyrë përpaskenike për ju, por edhe shumë të tjerë mund të zbulojnë gjëra që ju mas ndoshta e keni bërë në mënyrë përpaskenike. Kështu që urdhra, të shohim se çfarë do sjellë realisht kjo gjë. Shenjë binjakëve, përshëndetje, dhe ja ku jeni përsëri këtu në Zodiac Oracle, dhe ja ku jemi përsëri në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Dhe uroj që vërtet jetë një javë e mbar, juve ju favorizon sido që jetë ky eklipsi i diellit nesër në shenjën e Dashit, por më shumë mund të shkoni në Zodiac Oracle të ndiqni se si dhe ku dhe si do përfitoni. E gjeni këtë gjë dhe tek parashikimet e muajit, edhe parashikim i veçantë dedikuar eklipsit të nesërm. Kështu që mund të na ndiqni aty duke bërë subscribe, duke like, duke dhënë komentet tuaja dhe duke bërë share sigurisht. Të njëjtën gjë vazhdoni bëni dhe në platformën tonë këtu ku jemi në TikTok. Like, follow, share. Atëherë të uroj një javë sa më të mbarë dhe nisim me parashikimet e javës dhe për shenjën tuaj. Dhe ku të qëndroj tani, ku më çon. Këtu. Atëherë, nesër shumë prej jush do të ndjeni të përhumbur. Shumë e para njerëz shumë nostalgji për të kaluarën, në vija të përgjithshme, një farë nostalgjie, por që vjen me dhimbje, do të thënë se të thuash, sikur të ishte ndryshe ky uruar apo kjo e uruar, të kishte një mundësi të ishte ndryshe, sa mirë do ishin gjërat. Atëherë sido që të jetë këtu bëhet fjalë për të kaluarën, bëhet fjalë për gjithë ato humbje që keni pësuar në lidhje me të kaluarën tuaj, qofshin në persona, në situata, në profesione, në financa, zhgënjime që keni marrë nga individ që keni quajtur miq dhe shok dhe mbështetjen tuaj, këto do ju vinë të gjitha në mendje nesër, por çdo që është ai momenti i fundit që këto do i sillin në përmendje. Pse? Sepse kuptoni që ka ardhur momenti për një të ardhme të re, për një realitet të ri, dhe këtu do mbeten gjitha pas. Do me thënë nesër do vuani vetëm për shkak të kujtimeve që do të keni në lidhje me të kaluarën, ose për shkak se shumë persona në jetën tuaj do të bëjnë pjesë e së kaluarës tuaj dhe për të mirën tuaj gjithmonë. Kto i keni nesër. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë bëni shumë kujdes egon dhe egocentrizmin edhe çfarëdo gjë që vjen si pasojë e këtyre ndjesive, ta thuash, këtyre perceptimeve. Nuk është mirë egoja dhe ky eklipsi ndodh në shenjën e Dashit, në fakt këtu mund ta kategorizojmë, do me thënë ktheheni më tepër nga vetja juaj, shikoni vetëm interesin tuaj, nuk ka asgjë të keqe kjo gjë, por në qoftë se kjo vjen në mospërputhje me realitetin ku ndodheni një, vjen si pasojë e të krijuarit armiq të rinj, ose sa thuash duke u rënë me qafë të tjerëve, atëherë do dënoheni për këtë gjë, ndaj të bëni shumë kujdes. Jo gjithçka që ju doni është e arritshme, ose jo gjithçka që ju doni është më e mira për të gjithë, ose sa thuash është ajo çka duhet të bëhet, duhet të realizohet. Këtu edhe disa prej jush edhe mund të duhet të marrin, sa thuash, mësime shumë të rëndësishme rreth egocentrizmit. Kështu që bëni shumë kujdes ditën e martë me të tilla gjëra. Ditën e mërkur bëni kujdes nga persona që ju duket sikur ju premtojnë dhe ju premtojnë qiellin bashkë me ju atje lart, por që me sa duket synojnë më tepër interesin e tyre përmes jush. Pra do ju vënë të bëni ju gjithë punën, do ju ngarkojnë gjithë ngarkesën me lëvdata, e dini atë fabulën midis kësaj delprës dhe korbit. Ka dy. Në të parën fiton korbi, në të dytën ama fiton dhelpra, kështu që bëni kujdes shumë. Po flasim për ato raste ku ka persona të cilët duan t'ju mashtrojnë me ato dinakërinë e tyre, me ato sa thua lajkat e tyre, dhe këtu bëni kujdes. Sa më shumë lajka të dëgjoni, sa më shumë persona t'ju fërkojnë veshët, atëherë aq më keq është, sepse aq më të rrezikshëm janë. Bëni kujdes gjëra të tilla ditën e mërkur. Nuk janë gjëra që mendoni ju, përkundrazi, jeni shumë në rrezik të madh, do thosha. Për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte e kuptoni dhe duhet ta kuptoni shumë qartë se e vetmja pengesë që keni në realizimin e ëndrave tuaja dhe aspiratave tuaja është frika juaj. Domethënë, jeni juve vetë.
Pra, edhe një herë po e përsëris, do kuptoni shumë qartë ditën e njëjtë ose duhet të kuptoni shumë qartë ditën e njëjtë përmes rrethanave, situatave që do të vinë, përballjes do të keni me persona të caktuar, se asgjë nuk ju pengon realisht. Gjithçka që ju pengon është vetëm në kokën tuaj. Pra është vetëm frika juaj. Përpasoj jeni juve vetë. Juve vetë po e pengoni veten tuaj dhe mundoni ti sheshoni çik gjërat në kokën tuaj në lidhje me këto lloj situatash dhe këto lloj pengesash në vija të përgjithshme. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte mund të dilni, mund të argëtoheni, mund të kënaqeni në shoqërinë e miqve, është një moment pauze dhe favorizohen shumë njëjët e reja. Por që pikë së pari favorizohet stakimi i trurit, kështu që shfrytëzojeni ditën e premte, fundja pason e shtunë e diela, keni kohë të qetësoheni, pini, bëni po që me metro, sepse mos harroni, Merkuri është retrograd, ende do të jemi në ndikimin e atij eklipsit të diellit aty dhe nuk i dihet mos o zot në një aksident ndonjë gjë. Por që sidoqë tjetër është ditë për të dalë, për të argëtuar, për të shijuar veten, gjithmonë me metro, sikur të thash. Përsa i përket ditës së shtunë, dita e shtunë favorizon shumë mbledhjet familjare një pikë së pari, famën tuaj dhe emrin tuaj të mirë pikë së dyti, domethënë sa duket do të bëheni shumë të njohur në ambientin që ju rrethon. Kjo ndoshta përmes rrjeteve sociale, ose përmes mediave, ose përmes teknologjisë në vija të përgjithshme, ose përmes artit nëse merreni me art, por këtu edhe mund të vendosni për të ardhmen në një marrëdhënie në çift duke bërë atë familjare. Mund të gëzoni edhe në çështje fertiliteti, të tipit merrni vesh që do bëheni prindër. Të gjitha këto janë pjesë e ditës së shtunë, është një ditë shumë e bukur, pason ditës së premte, me sa duket nis festa të premten dhe egzaltohet të shtunën. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel jeni akoma në ndikimin e fatit tuaj të mirë, përshtypjet që po ulin të tjerëve janë më se të mira dhe fal këtyre përshtypjeve shtoni simpatizantët tuaj dhe shtoni mbështetjen karshi jush. Vetëm kujdes mos u tregoni naiv. Domethënë, do të jeni midis asaj fati më do, por edhe unë duhet ta dua veten time dhe jo çdo gjë është fat. Okej, keni parasysh të gjën, ndonjëherë e thurin vet fatin ton. Kështu që kjo është një këshill që po u jap dhe këshilla tjetër, mos u shpërndani në shumë raporte, sidomos seksuale, sepse mund ta apësoni në shëndetin tuaj. Këtu bëni kujdes, okay, se cilat personave u besoni apo si i menaxhoni këto situata. Mund të tini jo thjesht me humbje, por me pasoja shumë të rënda për shëndetin tuaj. Për çdo gjë tjetër pastaj duket se favorizoheni. Mirë se vini shenje gafores këtu në parashikimin e javës për shenjën tuaj. Jemi në Zodiac Oracle sigurisht, ku bëni like, follow, share dhe ku na ndiqni për më tepër parashikime, shumë herë më të detajuara dhe analitike në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle. Dhe sidomos në këtë eklips diellor që kemi nesër dhe sigurisht ndikon tek ju. Atëherë për të parë dhe për të mësuar më tepër na ndiqni atje ku bëni dhe subscribe, ku bëni dhe like nëse doni, ku na komentoni dhe sigurisht na shpërndani dhe më tej. Dhe aktivizoni dhe zilën për të qenë aty kur hidhen postimet e radhës. Atëherë, ju uroj një javë sa më të mbarë dhe shohim se si nis java për ju, duke u zhvilluar mendërisht, intelektualisht dhe duke së thuash bllokuar atë spiritualitetin tuaj. Me sa duket nesër gjë do shikoni me një qartësi shumë të madhe. Pra çfarëdo lloj gjëje qoftë ajo që do shikoni nesër ka qartë, ka për të qenë sa të thuash, e qartë si dielli, ta thuash. Kështu që nuk jeni duke jetuar në ëndra e sipër, përkundrazi, do të jeni shumë të qartë dhe shumë vigjilent ndaj ngjarjeve që do të ndodhin ose do të zhvillohen rreth jush. Pra besojeni intuitës tuaj nesër, duket se ju do ndihmoj jashtëmase shumë për të kuptuar shumë në lidhje me persona dhe situata. Atëherë përsa i përket ditës së martë, ditën e martë, po sigurisht jeni në ndikimin e nodus verior të hënës. Pse dhe gjeni me sa duket qëllimin tuaj pjesa më e madhe prej jush, sepse shumë qartë dhe bukur kemi nodusin e hënës dhe është ai veriu që merr pjesë në këtë eklipsin e ditës së nesërme. Dhe për ju shënon karrierën tuaj. Do të thënë me sa duket pjesa më e madhe prej jush arrini të kulmoheni në karrierën tuaj, por kjo nuk do vi kollaj, kjo do vi ndoshta me një humbje më përpara. Do të thënë mund të humbisni shumë mirë një pozicion që e keni tani për një pozicion më të lartë akoma pune dhe gjithashtu në qoftë se nuk u mbajt fjala për
në lidhje me një post të caktuar që ju premtua, nuk ka problem. Duhet të ndodhte në mënyrë të tillë që ju të merrni diçka më shumë akoma. E njëjta gjë vlen edhe për çështje martese, për çështje, mirë thash, për çështje që kanë lidhje me kurorën tuaj, më saktë këtu, ajo çka do iki, do të zvendësohet nga diçka tjetër më e mirë. Keni parasysh proces shumë i gjatë, por që jeni në ndikimin e këtyre lloj situatave, pra arrini më në fund të përmbushni dhe ju qëllimin tuaj avash. Dhe këtë gjë keni shumë të qartë ditën e martë. Përsa i përket ditës së mërkurë, sigurisht, ja ku jeni. Përsëri vlen e njëjta gjë. Nodusi verior i hënës, realizimi i ëndrave, sa thuash, realizimi i ëndrave, këtu jemi në përputhje me fatin ton, pra jemi në rrugën e dur për të marrë atë çka fati na ka rezervuar ditën e mërkurë. Dhe nuk do jetë thjesht një gjë, do të jenë disa gjëra që do të ndikojnë në mënyrë që të përmbushet kjo gjë. Të arrini atje ku duhet të merrni rezultatin e dur. Përsa i përket ditës së enjte, bëni kujdes marrëdhëniet tuaja, sidomos marrëdhënie me prorët tuaj që nuk u leverdisin gjëra të caktuara, nuk u leverdisin për plasjet lektike, e jo më pastaj fizike që gjeje, sa vete keq pastaj. Por edhe në marrëdhëniet tuaja në çift do të bëni shumë kujdes. Sido që të jetë ju thashë, çka është nisur do të bitiset dhe nuk ka kthim pas, nuk ka fare kthim pas më. Nëse ama diçka mund të evitohet, mundoni ta evitoni. Sido që jetë natyra e ditës së enjte është e tillë, ditën e premte, çfarëdo lloj gjë që të ndodhi, sado të mos doni ju të pozicionoheni ndaj situatave dhe ngjarjeve që po ndodhin në jetën tuaj, jeni të mbrojtur. Pra edhe sikur të jeni apatik fare, mos doni të bëni pjesë këtyre ngjarjeve, duket se përsëri të mbrojtur jeni dhe nuk do të pësoni dhe dëme aq të mëdha. Sido që të jetë, nuk është momenti për të rezistuar, është momenti për të vepruar, do të thotë nuk është momenti për të tërhequr. Është momenti për të qenë vigjilent, për të qenë jo vetëm vigjilent, por për të qenë të qartë në ato çka po ndodhin dhe duhet të pozicionohen në vija të përgjithshme. Sa më shumë rezistencë të ushtroni me mos pjesëmarrjen tuaj, aq më keq gjërat mund të shkojnë. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë vërtet që keni pas shumë ngarkesë në këto kohët e fundit, sidomos këto 2 vitet e gjysmë të fundit, ngarkesë në punë, ngarkesë në familje, ngarkesë në jetën tuaj në vija të përgjithshme, disa prej jush mund të ketë pas dhe probleme me autoritetin, autoritetet e shteteve, duke që s'po flasim për banesën e djetë, sido që të jetë të gjitha këto çështje ju dalin me sukses. Pra, do të merrni atë çka meritoni në fund, pavarësisht se sa keni vuajtur apo jeni lodhur apo keni pritur, merrni atë që meritoni ditën e shtunë. Dhe ditën e diel e kuptoni se ajo çka mbaron dhe nuk mund të kthehet më pas. Pra, përfundimisht e pranoni atë çka është larguar dhe jeni gati tani të vazhdoni përpara. Okej, u përmbush fati këtu, nuk mund të ketë më kthim pas, nuk rregullohet më dash, nuk zgjidhet ajo çka ai ku përfundoi u mbyll, vazhdojmë prej këtej në vazhdim ndryshe. Tani qoftë se brenda kësaj ditës së diel me universi dhe dikush largohet nga jeta, ishte shkruar të ndodhte kështu dhe nuk kemi çfarë t'i bëjmë, por që sido që duhet ta kuptoni se kishte një arsye pse. Gjithmonë ka një arsye pse. Dhe kështu mbyllet java dhe për ju. Ja ku jemi përsëri shenjë Luanit, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Sigurisht nuk harroni të na bëni like, follow, share këtu ku jemi dhe sigurisht na ndiqni në kanalin tim në YouTube me parashikime shumë herë më të detajuara rreth të gjitha ngjarjeve që do të ndodhin brenda muajit prill, po dhe atyre që janë aktualisht duke ndodhur në këto data që po kalojmë dhe ndodhemi aktualisht. Duke ju përmendur këtu nesër data 8, eklips diellor në shenjën e Dashit që për ju është pozitiv. Shkoni dhe shikoni se ku ndikoheni nga ky eklipsi diellit nesër në këtë shenjë. Mirë, pra, t'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe juve dhe të vazhdojmë me javën. Atëherë nesër të vërteta do të thuhen për ato çka janë dhe nuk më bën çudi fare kjo gjë. Jemi në banesën e 9, truri arrin kapacitetin e tij maksimal. Dhe çfarë tregon kjo gjë? Kjo gjë tregon se të vërteta do të thuhen për ato çka janë. Fundja është një banesë i takon Jupiterit, është një banesë që ka të bëjë me shigjetarit thotë gjërat për ato çka janë, kështu që mirëpriteni të vërtetën nesër për ato çka do ju thuhen, por edhe ju keni të drejtën tuaj të thoni gjërat për ato, për ashtu sikurse i mendoni apo i shikoni. Nesër është dita e së vërtetës. Se çfarë do të thellë pastaj si pasojë nuk e di, mund ndiqni në YouTube Zodiac Oracle sikurse ju thash.
dhe mos harroni subscribe, dhe mos harroni ta aktivizoni zilën. Atëherë, për sa i përket ditës së martë, ditën e martë, nëse ju lidh puna me shenjat të ajrit si binjakët, peshorja dhe ujori, atëherë shumë ndryshime vinë në jetën tuaj në vijat të përgjithshme dhe këto pikë së pari visin ndryshime që kanë të bëjnë me konceptin tuaj deri më sot. Se si keni konceptuar gjëra deri më sot, se si keni parë gjëra deri më sot, zhvilloheni intelektualisht, mundoni ta kuptoni ditën e martë, kuptoni se ka momenti të zhvilloheni dhe më tepër. Dhe fundja është pjesë e banesës së nëntë, sikur se ju thash. Ka të bëjë me proces mendor, ka të bëjë me zhvillim mendor. Shumë prej jush mund të mendoni të nisni në shkollë të dytë, shumë prej jush mund të mendoni se ka momenti të shpërnguleni diku jashtë shtetit, të bëni ndryshime të mëdha në jetën tuaj, në vija të përgjithshme, ndryshoni mendjen ndoshta edhe me një çështje shumë të rëndësishme të jetës tuaj që ka të bëjë me persona ose situata të cilat janë zhvilluar deri më tani. Kjo gjë vlen edhe në qoftë se keni ascendent në shenjat e tilla, pra në shenjat e ajrit. Këto gjëra do ju ndodhin ditën e martë. Shumë proces mendor në vija të përgjithshme, shumë komunikim, por që shumë të menduar. Do të jeni ditën e diel për zhvillime të mëtejshme të jetës tuaj. Për sa i përket ditës së mërkurë, çdo gjë mund të zgjidhet. Çdo gjë që ka ecur keq ose është trembëruar gjatë rrugës ose ka ngecur, çfarëdo gjë që nuk ju eci siç e prisit ju të ecte me pak fjalë, dhe sidomos në këto 2 vitet e gjysmë të fundit, atëherë fillojnë edhe lëvizin tani, qofshin çështje që kanë lidhje me marrëdhëniet tuaja në çift, duke se gjendet një farë mirë kuptimi ose një farë zgjidhjeje aty, me çështje ekonomiko-financiare po e njëjta gjë, sidomos me një marrëdhënie në çift që ka pas një distancë midis jush, distancë e kam fjalën për kilometra apo jo, shtete të ndryshme, duket se këto gjëra zgjidhen. Dhe çdo gjë prej këtij në vazhdim duket se shkon mirë. Pra, zgjidhje ju presin të problemeve të caktuara ditën e mërkurë. Madje kanë qenë probleme të vjetra në kohë, që me sa duket shumë mirë që arrin të zgjidhen pikërisht tani. Për sa i përket ditës së enjte, shumë ndryshim vjen për ju brenda kësaj jave, dhe në si proces mendor, por dhe si proces psikologjik do thosha, ose për sa i përket ndjenjave tuaja, për sa i përket botës suaj të brendshme, duke se do të keni ndryshime edhe këtu. Këtu jeni të gatshëm të lëshoni me rrjedhën edhe ju dhe ku t'ju çoj, nuk doni të kundërshtoni me asnjë gjë që ka të bëjë me fatin, apo me ndjeshmërinë, apo me intuitën se ku ju çon, dhe shumë mirë do bëni, dhe sidomos ju që keni ascendent në shenjën e peshqve, të gafores dhe të akrepit, duket se favorizoheni më tepër për ndryshime të tilla. Fundja, me të vërtetë asgjë nuk do të mbetet më e njëjtë siç ka qenë brenda jush, por që ky versioni juaj i ri do të jetë shumë herë më i elevuar dhe shumë herë më i pastër nga ç'mund të ishte deri më këto momente. Pra, kjo dita e enjte. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte nëse dikujt duhet i kërkoni falje, bëjeni, sepse ky eklips në shenjën e dashit pikërisht të gjë favorizon. Faljen ose statuash përmbushjen e karmës, ose të drejtën të vejnë në vendin e vet, drejtësia të vendoset në vendin e vet. Dhe sido që të jetë, nëse ju mendoni se gabua diku, kërkoni falje. Pse? Sepse është ajo që u thash, mbaron këtu karma e keqe, okay? Do të thënë shkëputeni nga ndikimi i keq i karmës tuaj deri më sot, por dhe nëse dikush vjen dhe ju kërkon falje, faleni. Faleni sepse siç thotë edhe shpreha e bukur, të falësh është hyjnore. Dhe këtu me të vërtetë që do ndjeni shumë mirë, nëse arrini ta bëni këtë gjë. Për sa i përket tani ditës së shtunë, jeta juaj po ndryshon dhe po merr një strukturë solide, një strukturë kompakte, do të thënë duket shumë qartë që po ecni mirë prej këtej në vazhdim. Nuk ka rëndësi se çfarë nuk u zhvillua siç deshët ju, rëndësi ka që gjërat ju shkojnë mirë prej këtej në vazhdim. Kështu që për një çështje me natyrë ekonomiko-financiare, duket se ju shkon mirë. Për një çështje sa thuash familjare ose një çështje personale tuaj, përsëri duket se rimëkëmbeni. Por çështje shëndetësore gjërat ju ecin shumë mirë dhe në përgjithësi ndryshon gjithë jeta juaj. Ndryshon pikë së pari filozofia e jetës tuaj, mënyra se si keni parë gjërat deri më sot, dhe pastaj dhe konkretisht ndodhin ndryshime shumë të mëdha. Shumë prej jush do mund të shpërnguleni diku, dhe nuk e kam fjalën nga një qytet në një qytet tjetër, e kam fjalën më tepër nga një shtet në një shtet tjetër. Ndryshon jeta juaj dhe kuptoni këtë gjë shumë qartë ditën e shtunë, për të rënë shkurt. Shumë gjëra të bukura ju presin prej këtej në vazhdim. Dhe përsa i përket ditës së diel, mbroni interesat tuaja. Asgjë nuk do e bëni publike derisa ta keni të qartë se çfarë po ndodh. Me një çështje me natyrë ekonomiko-financiare, me një bashkëpunim, me një ofertë apo propozim që ju bëhet, me një marrëdhënie në çift,
mbrojnë interesat tuaja, mos i bëni publike ato, derisa ti keni dhe ju të qarta vetë se çfarë po ndodh. Favorizojeni në çështje që kanë të bëjnë me shëndetin, një check-up që mund ta bëni, edhe pse Merkuri është retrograd, ju jep mundësinë të rishikoni diçka. Do të thotë nëse diçka nuk ju ka pëlqyer, keni marrë një përgjigje që nuk ju bind, atëherë mund të bëni një check-up tjetër ose një kontroll tjetër dhe ju del për mirë. Por në përgjithësi do i thosha se mirë do ishte ato që janë gjëra personale shumë tuaja të mos i bëni gazetë për të gjithë. Mbrojnë interesat tuaja, aq sa mund të mbrojnë. Okej, ditën e diel. Kujdes mos përfshini tash theme dhe mos lejoni persona të tjerë të fusin hundët në jetën tuaj. E dashur dhe e vuajtur shenjeve gjyreshës, do më bëni shumë kujdes, pavarësisht se çfarë do themi këtu sot në lidhje me parashikimet e javës. Sidomos ju që keni lidhur nga data 4 deri në datën 8, do më bëni shumë kujdes. Data 10 me 12, çfarë data 10 me 12, gjithë javën do më bëni shumë kujdes, okay? Pse do zbuloni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, do dëgjoni eklipsin e diellit nesër në shenjën e Dashit, por që aty kam edhe një tipar tjetër astrologjik, një fenomen tjetër që ju ndikon pikërisht juve të lidhur në këto data që u thash. Ju të 10 ditë të parë dhe ju të 10 ditë të fundit, çik më mirë do kaloni kësaj jave. Ju të tjerët, ju lutem shumë ndiqni në YouTube për të kuptuar psen dhe ku do të bëni kujdes dhe mos harroni gjatë dëgjimit të aktivizoni zilën 1, të bëni subscribe 2 dhe ta shpërndani, sido që të jetë atë postim. Sa më shumë të jetë mundur, aq më mirë akoma. Këtu like, follow, share, i dini tashmë këto gjëra dhe ju uroj një javë sa më të mbar, por me kujdes. Nëse ndodhi tragjedia e madhe, por që edhe mund të ndodhi, nuk e përjashtoj dot, okay? Sido që të jetë mos thoni që s'ju para laj më rodha. Atëre, nis java po sigurisht do nis java kështu, me faj, me ndjenjën e faj dhe të sabotazhit. E dini se çfarë? Pjesa më e madhe për jush po bëni gabimin ta sabotoni vetveten tuaj, me ato mendimet e errta që keni në kokën tuaj, me ato ndjesitë e fajt, me të kaluarën që ju ka bërë gjithmonë të ndjeni në faj. Do të thënë, nuk keni pse ja bëni këto gjëra vetes. Jeni vetë fajtor në qoftë se gjërat nuk jetë siç duhet nesër. Dhe nuk keni pse viktimizoheni, duke qenë se viktima nuk jeni. Pra, kujdes, sepse ndonjëherë truri na bën lojra të cilat ose prej të cilave nuk dalim dot kollaj. Dhe këtu ndikon edhe Marsi, këtu ndikon edhe Saturni, por më tepër akoma ndikon ai eklipsi që po ndodh dhe po zhvillohet në shenjën e Dashit. Bëni shumë kujdes, ju zgjon ndjesi të tilla, ju bën shumë vulnerabël dhe mund të gaboni rëndshëm nesër. Duajeni veten, mos ja punoni vetes pas shpine juve vet. Me frikën, me pasigurinë, me faj për çfarë? Jemi në fjet për të gabuar. Dhe nëse keni gabuar rënd, jeni këtu për ta korrigjuar. Po kaq. Jo nuk jam mjaftueshëm, jo nuk bëj dot mjaftueshëm, jo nuk jam nënë e mirë mjaftueshëm, jo nuk jam bashkëshortë e mirë mjaftueshëm, jo nuk jam bashkëshortë i mirë mjaftueshëm, jo nuk e bëj mirë sa duhet punën time. Futja kot, jeta kjo është. Okej? Pra edhe një herë, mos ja bëni këto lloj lojrash nesër vetes tuaj, gjyna. Jeni mëshirë pak për veten, ju lutem shumë. Atëre, përse i përket ditës së martë, çfarëdo lloj gjë që mund ta realizoni, nuk keni asnjë lloj pengese. Fare asnjë lloj pengese. Dhe këtu e kam më tepër për ju të 10 ditësh të parë dhe 10 ditësh të fundit që të kuptojemi qartë, okay? Do të thënë, keni një ide, guxojeni, jo shumë risk i madh. Aty gaboni, por që sido që të jetë një farë ndryshimi në jetën tuaj dhe mund ta sillni, nuk po flas për ndryshime të mëdha drastike, por të paktën tani Merkuri është vërtet retrograd, po zot thotë që do vdesim në vend apo jo, apo do lëvizim vendin se o zot i madh. Do kapni personat e dur, do bëni bisedat e dura, do mundoni të zgjidhni një problem që e keni, do mendoni për një çështje si përmarrje, një çështje biznesi, një çështje po fundja investimi drejt shtamari, mbase jo tani, jo nesër, por që nesër mund të ndodhin ose statuash, jo të martën, por të martën mund të vinë bisedat e rëndësishme që do e mundësojnë këtë gjë pak më vonë në kohë. Pra lëvizni sepse arrini të realizoni diçka të tillë pak më vonë, por të paktën lëvizni. Është ditë lëvizjeje dita e martë, edhe pse me kujdes. Edhe nëse do ju duhet të jeni shumë aktiv ditën e martë, përsëri me kujdes sepse tham, Merkuri është retrograd, është në shenjën e Dashit. Ky Marsi vërtet që nuk është në shenjën e Dashit, po është në shenjën e Peshqve. Prap i bën ato gabimet e veta, kështu që bëni kujdes. Përse i përket ditës së Mërkur, këtu keni shumë ndjenjë nga persona që vërtet ju duhen. Por nëse vije 3 ditën e Mërkurës edhe një person nga e kaluara juaj kthehet i penduar,
edhe mund ta mirëprisni, edhe mund ta dëgjoni, edhe pastaj se çfarë do bëni me të punë për ju. Por që sido që të jetë do t'ju them diçka në lidhje me këtë gjë, nëse vërtet dikush kthehet në jetën tuaj, është vërtet penduar. Është penduar vërtet. Dhe po kërkon një mundësi të dytë. Se sa do ja lejoni apo do ja mundsoni këtë gjë, këtë e dini ju. Dhe kjo gjë mund të ketë të bëjë dhe me një person me cilin keni jetuar, bashkëjetuar, qenë i e dashuruar, ose dhe një person me cilin keni bashkëpunuar, ose me një person të familjes tuaj me të cilin relatat kohët e fundit si keni pas fare mirë. Kështu që çfarë të them, shikojeni vetë dhe bëni si t'ju pri e mbara. Sido që jetë edhe në çështje të cilat nuk arrini dot vetë i zgjidhni, duke se do të keni mjaft ndihmë. Por dhe nëse dhe ju jeni bër pishmën për një sjellje që keni pas me persona të rëndësishëm të jetës tuaj, idheni hapin e radhës edhe mund të faleni, okay? Edhe mund t'ju falin edhe të korrigjoni dhe të rikuperoni në këto marrëdhënie tuaja kaq të rëndësishme. Përsa i përket ditës së enjte, a besoni në momentin hynor? Kjo është ora hynore, ora, çasti, momenti, divin, hynor, ai i cili e di se kur do vi, ai i cili e di se kur është momenti se cili të marri atë çka meriton të marri. Kështu që dhe ju mund të keni kaluar shumë në jetën tuaj, deri më tani të paktën, mund të jeni strapacuar, mund të jeni lënduar, mund të jeni lodhur, shumë gjëra mund të keni pësuar dhe mbase dhe ishit gati duke u dorëzuar, por ja ku vjen momenti dhe shpërbleni për të gjitha ato gjëra që duhet të ishit shpërblyer. Është një moment që nuk vjen dhe aq lehtë, domethënë me vete sjell goxha ndryshime të mëdha, mund të largojë nga jeta juaj një person që nuk është i nevojshëm për ju, mund t'ju largojë nga një vend pune që nuk është i duri për ju, mundet shumë gjëra mund të sjellin në formë të tillë që sigurisht lëndojnë apo jo, por sido që të jetë keni besimin se kjo gjë ka një arsye pse po ndodh dhe sigurisht që ka për t'ju çuar shumë më mirë në të ardhmen. Dhe fundja premton dhe diçka shumë të rëndësishme që nuk është tjetër veçse transformimi, ndryshimi, ai i duri, ai për të cilin keni pritur kaq gjatë në jetën tuaj. Dhe kjo gjë vjen pikërisht në ditën e enjte. Përse i përket ditës së premte, ndriçohet edhe truri sigurisht, proces mendor apo jo. Me është ku është ai Merkuri dhe është retrograd, por që do të që të çon në për skuta ku nuk do jetë shikoje, domethënë do të evitoje. Dhe pastaj çfarë bën ndriçon? Ndriçon trurin, të bën të kuptosh ato që nuk i kishe kuptuar më përpara. Dhe të bën të konceptosh ato të cilat nuk i kishe konceptuar më përpara. Dhe mund të kenë të bëjnë me gjithë jetën, me gjithë arsyen pse ke ardhur në këtë jetë, me gjithë çka ka ndodhur dhe po ndodh në jetën tënde. Domethënë këtu me anë të atyre gjërave që zbuloni apo rizbuloni për veten tuaj, për kapacitetin tuaj, për relatat që keni me të tjerët, për kushtet të cilat jetoni apo kishit jetuar, ndodh dhe mundësohet edhe diferenca që do të bëni në jetën tuaj prej këteje në vazhdim. Fundja arrin të bëni diferencën dhe kjo gjë shumë e rëndësishme dhe arrihet ditën e premte. Pra bëni kalimin matan. Okej, domethënë kaloni matan. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë sigurisht që do largoni ato pak mbetje që s'ju duhen, nuk ju shërbejnë më nga një jetë më pashme, nga një marrëdhënie më pashme, nga një bashkëpunim më pashëm, nga një ide, nga një mënyrë të jetuarit, nga një sëmundje që e kaluat. Shumë prej jush edhe mund të nështrojnë një operacioni ditën e shtunë, por që del me shumë sukses dhe është ai lloj operacioni që ka të bëjë me sa thuash eliminimin e një mase ose të një gjë të tillë. Domethënë heq diçka nga trupi im që nuk më duhet më, është barelik, por që më del për mirë dhe më ndihmon të vazhdoj më tej me jetën time mirë prej këtej në vazhdim. Dhe përsa i përket ditës së diel, është dita për të diskutuar gjëra të rëndësishme, është dita për të ripar ndoshta kontrata të rëndësishme, për të ripar biseda të rëndësishme, për të gjetur një farë kompromisin, ato çka duhet të arrihet një farë kompromisi, për të thënë disa të vërteta dhe për të dëgjuar disa të vërteta, është ditë e tillë. Sqarimesh në përgjithësi dhe lajmesh të rëndësishme, por që kanë një natyrë më tepër zhbiruese, okay? Domethënë të vërteta që thuhen ashtu sikurse janë. Për ju që keni qenë në prag provimesh, nuk e di nëse ka pas ndonjë provim me këto kohë, duket se dilni mirë pra. Dhe kështu mbyllet java dhe për ju. E bukur moj e bukur shenjë peshore, sepse të bukur jeni. Takoni bukurisë juve, s'kemi çfarë të bëjmë bukurisë estetike, se kështu me radhë. Çfarë ju them që nesër, po që ka nisur që kohë më përpara,
Ç'a të themi tani për këto 10 ditë që të parë që jeni akoma ende në ndikimet e atij eklipsit të hënës datën 25 mars. Dhe që akoma se keni marrë veten tamam, por që do të rrulloseni dhe më shumë akoma nga ky eklips që ndodh nesër në shenjën e Dashit, edhe pse jo në datat tuaja të lindjes më, por tani ndikojnë më tepër ata që kanë lindur në 10 ditën e dytë të shenjës tuaj. Si qysh tek më të thash, i gjeni parashikimet tepër të detajuara në kanalin tim në YouTube, shkoni hidhini një sy, edhe një vesh, edhe informohuni më së miri se çfarë ju pret. Jo thjesht nesër, por për 6 muajt e ardhshëm. Dhe më gjera akoma, por që nëse të kapim 6 muajt e parë, prej këtej në vazhdim. Nuk harroni pasi të keni hyrë aty në kanalin tim në YouTube të bëni subscribe një pikë së pari, të bëni like, por dhe share, dhe të aktivizoni zilën se do ketë dhe postime të tjera, dhe këtu ku jemi sigurisht like, follow, share, nuk i harroni këto gjëra. Se do shtjetë ju uroj një javë sa më të mbarë, do shtjetë për mbarësi po flitet, dëgjoni eklips masi ju ka zënë frika, por që jo, nuk bëhet fjalë për gjëra të këqija. Vërtet që ndryshimi vjen me dhimbje, por që më mirë një dhimbje, si thon asaj, një fund me dhimbje se një dhimbje pa fund. Kështu që sigurisht shumë vulnerabël do të ndjeni nesër, por që jeni të mbrojtur. Pra, kujdes çfarë do të gjë që po ndodh në jetën tuaj dhe nuk keni më ju akses ose nuk keni mundësi ta ndryshoni ose nuk keni dhe forcë të ndërhyni dhe të bëni ndryshimet e nevojshme, s'ka rëndësi, sepse fati ju do dhe e keni shpinën e mbrojtur, e keni shpatullat e ngrohta, e keni mbrojtjen sa jeni vetë në këmbë, ndaj edhe mos u shqetësoni fare. Do ndjeni ama shumë vulnerabël nesër, shumë të vënë poshtë nga situatat që do të zhvillohen, megjithatë mos çani kokë, çdo gjë ka për t'ju ecur për më mirë, jo për më keq. Por që kështu do të ndjeni nesër, të dobët, vulnerabël, të pafuqishëm për të bërë ndryshimet e mëdha në jetën tuaj. Përsa i përket ditës së martës, më bën fare çudi, ajo çka është ndarje dhe është përfundimtare. Pra, mase pritet ndryshimin apo nuk e diun se çfarë, nuk bëhet më, këtu vjen fundi. E kuptoni shumë qartë këtë gjë dhe ose do të ndodhi vërtet, konkretisht ditën e martë, ose po e kuptoni se aty nis gjithçka. Dhe ndarja është e paevitueshme. Mbase nuk do vi dhe nesër, mbas do vi pak më vonë, por që çdo gjë ka të bëjë me ditën e martë dhe ditën e martë e kuptoni që pritja nuk ja vlen më dhe aty përfundon një marrëdhënie në çift përfundimisht. Përsa i përket ditës së mërkur, çfarë do themi tani? Ja, këtu janë ndikimet e së kaluarës, sepse fundja ky eklips na kthen totalisht në të kaluarën dhe për ju ka të bëjë me marrëdhëniet tuaja në çift pikë së pari, me bashkëpunimet tuaja shumë të rëndësishme, pikë së dytë dhe në vija të përgjithshme me personat shumë e rëndësishëm të jetës tuaj në përgjithësi. Këtu një çështje me natyrë ligjore, notariale, ndoshta një divorc del në sipërfaqe, një çështje familjare e haruar del përsëri në sipërfaqe dhe ju përjetoni të kaluarën me shumë frikë, me shumë pasiguri dhe me një emotivitet me të vërtet të lartësuar për keq, jo për mirë. Situatat që do të rjedhin dhe do të ndodhin brenda ditës së mërkur, por ju do të jenë të paqëndrueshme, domethënë ndryshe nis dita në mëngjes, ndryshe është në drekë dhe ndryshe në darkë, dhe ju shumë do të jeni në ndikimin e hënës, domethënë do të thënë do jeni në hënë edhe ju në ndikimin e saj, të paqëndrueshëm, domethënë emotivisht, emocionalisht, shumë të lëkundur në ndjenjat tuaja dhe në mënyrën se si do i konceptoni apo i gjestoni situatat, bëni kujdes dhe nga shpenzimet që do dalin në mënyrë të paparashikuar, por dhe nga telashet në cilat kërkon t'ju fusë dita e mërkurit. Qoftë se kemi kthime nga e kaluara ose kujtime nga e kaluara, mundoni t'i vini fre, ose mundoni t'i mbyllni aty dhe të kuptoni se janë situata të cilat nuk ju shërbejnë më dhe duhet të marrin fund pikërisht tani. Pra përballuni me to dhe jepini fund njëre për gjithmonë. Por që kujdes shpenzimet që dalin papritur, kujdes probleme që mund të keni me shëndetin tuaj për shkak të emotivitetit të lartë ku do e vendosni veten tuaj dhe lëkundshmërisë së ditës, domethënë do të jeni me humor të lëkundur ditën e mërkur, ndaj dhe bëni kujdes, evitoni bisedat e rëndësishme dhe sigurisht vendimarrjet. Nuk vendosim gjëra të rëndësishme, nëse vinë si ngjarje dhe nuk kemi ne gjë në dorë të ndryshojmë, okay, por jo të rime ti shkaktojmë ne ato. Përse i përket ditës së njëjtë tani, ajo çka është për të ardhur do vi, pra me të vërtetë që vjen stuhia e madhe me shkatërime që i merr gjitha me vete, por që janë gjëra të cilat vërtet duhet të largohen nga jeta juaj. Keni besim, çfarëdo gjë që vjen në formë në një shkatërimi, vjen që ju të jeni më mirë, jo që ju të pësoni më keq. Është diçka e papritur, është diçka e papandehur,
ndodh tak fak, por që vërtet ju trondit dhe ju shkund vëndit, por që do kuptoni më vonë se më mirë që ndodhi kështu. Duhet të ndodhte kështu. Pra, në mënyrë që të kemi strukturat e reja, do të përmbysen një strukturat e vjetra apo jo. Dhe pikërisht për këtë gjë po flasim ditën e enjte. Përsa i përket ditës së premte, largoheni nga lojrat e kontrollit. Pra, si ta zëm është një person i cili ju kontrollon juve, apo jeni ju i cili kontrollon një person tjetër, doni apo s'doni këtu mbarojnë këto lojrash, ai i cili bëri keq do të pësojë atë çka shkaktoi, dëmi që shkaktoi vetë, dhe ai i cili u lëndua sepse dikush ja punoi pas krave, do të marri hakën e vet. Por që s'do të jetë kujdes lojrat e kontrollit ditën e të pushtetit, ditën e premte, dhe sigurisht nuk përfshiheni në debate të rëndësishme apo në biseda me kleçka, sidomos me prorët tuaj apo me personat që mbartin një farë autoritet në jetën tuaj, kjo gjë nuk ju le verdis. Përsa i përket ditës së shtunë, ai lajm që mezi po e prisin duket se vjen, është në anë pune, në anë qeverie, është një sqarim që doni ta bëni me një person të rëndësishëm të jetës tuaj, është një kontrat, nuk e di çfarë do lloj qoftë ai mesazh që merrni, vjen pikërisht në atë moment që e prisit, madje mos të themi që kishit humbur dhe shpresat, dhe ju ndihmon që të ndërtoni ndryshe projekte në vazhdim jetën tuaj, të paktën sqarojeni. Keni mundësi të sqarojeni, të kuptoni se ku qëndroni realisht me persona, situata, ose çfarë mund të prisni prej këtej në vazhdim në lidhje me çështjet që ishin duke u zhvilluar në jetën tuaj. Dhe ultimatumet vin ditën e diel, një ndarje është përfundimtare, një vendim që merret, një vendim qeveritar, sa thuash, në anë qeverie, me sa duket është përfundimtar, ama keni parasysh një gjë, çfarë do lloj dhimbje që mbart me vete ky lloj lajmi, ky lloj ultimatumi, kjo lloj gjë që përfundon dhe përfundon një herë mirë, premtimi që mbart me vete është se asnjëherë më nuk keni për të kaluar në situata të tilla, kaq të këqija dhe kaq të vështira, siç edhe kalua. Do me thënë, këtu mbyllet çdo gjë që duhet të mbyllet, në mënyrë që të mund të vazhdoni të lirshëm dhe të shëruar dhe të rikuperuar prej këtej në vazhdim. Fundja edhe eklipsi këtë lloj detyre ka të largoj nga jeta juaj atë çka nuk ju shërben më, duke qenë se përcakton momentin, jep ultimatumet, në mënyrë që të mos kaloni më nëpër situata dhe etapa të tilla në jetën tuaj. Pra këtu ishte momenti i fundit, hera e fundit që ju vuajtët në jetë. Në çfarë do lloj fushi që jepet ky vendim ose ky ultimatum apo kjo çfarë them tani? Kjo gjë pra që përfundon është hera e fundit që ju kaloni për vështirësitë caktuara. Akrepi të dashur akrep, mirë se vini edhe një herë këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj. Sigurisht është një javë shumë e rëndësishme me eklips diellor në shenjën e dashit, nuk është se ka ndonjë ndikim kushtet se çfarë tek ju, por që mos harroni që jemi edhe shumë gjëra të tjera përveç se kaq. Pra nuk kemi vetëm shenja jon, mund të shkoni të shikoni dhe të dëgjoni me kujdes parashikimin rreth eklipsit të diellit nesër data 8 dhe që nuk ka të bëjë me kaq shumë gjullurdi dhe rëmuj sa kemi bërë ne dhe po dëgjoj lart e poshtë, fundja çfarë do gjë që sjell një mbyllje, sjell dhe një fillim të ri në po atë fush. Kështu që shkoni dëgjoni, bëni subscribe, aktivizoni zilen dhe pse jo shpërndajeni postimin dhe e njëjta gjë vlen edhe për këtu ku jemi, like, follow, share, që nuk i harroni këto gjëra dhe vazhdoj dhe ju uroj një javë sa më të mbar. Atëherë nis java me sigurisht maska që bien, ju që përballeni me realitetin për atë çka realisht është, ajo çka realisht duket se është. Kështu që doni apo s'doni, këtu përballeni me situata të tilla ku ju tregoni atë çka jeni dhe prisni nga të tjerët t'ju tregojnë pikërisht atë çka ata janë. Duan apo s'duan, fundja kjo gjë do të ndodhi. Kështu që përballje ka nesër dita për ju, dita e hënë, bien maskat sikurse ju thash, nuk ka më fasad, nuk ka më se thuash vlera dhe besime që bazohen mbi gënjeshtra, mbi shtirje. Do i kuptoni mirë këto gjëra nesër dhe jeni në ndikimin e eklipsit këtu. Përsa i përket ditës së martë, këtu çfarë do gjë favorizon bashkimin dhe integritetin. Do me thënë çfarë? Bashkimin si çift, bashkimin si individ, bashkimin si familje, bashkimin si bashkëpunim.
Kështu që sido që të jetë është një moment i ri në jetën tuaj, një unison i plot midis jush vetes tuaj, por edhe personave që ndodhen atë dhe integrimit në jetë të re. Në çift, në bashkëpunime, në unison me ju dhe veten tuaj. Është një realitet i ri, i cili ju sjell shumë fat dhe shumë realizime të bukura prej këteje në vazhdim. Favorizohen dhe marrëdhëniet të çift dhe bashkëpunimet, por edhe njoja ose thuaç përputhja e juve vetë me veten tuaj, sepse keni pas një shkëputje të tillë, me thënë të drejtën. Kështu që ditën e mërkur, me të vërtetë që ka ndryshime shumë të mëdha në jetën tuaj dhe po zhyteni shumë thellë, po dhe po arrini shumë lart, mos keni frikë nga ndryshimet që po vinë në jetën tuaj. Kaq duhet ju them, ose nga ndryshimet që do të ndodhin në ambientin që ju rrethojnë, me persona, me situata që do të krijohen brenda kësaj dite. Duhet të kuptoni se jeta kështu e ka, janë ciklet të caktuara dhe kjo është shenja e peshkut. Në fakt, përmbushja e një cikli, mbyllet një cikël për të filluar një cikël i ri. Dhe kjo ndodh përmes eksperiencave, përmes vuajtjes, përmes transformimit, përmes sakrificës. Kështu që nuk ka rëndësi sa ka kaluar apo sa përjetuar deri më tani, rëndësi ka që përmes përjetimeve tuaja, eksperiencave tuaja dhe dorëzimit mbi të gjitha, do të mësoni të dorëzoheni fatit, duket se vjen edhe suksesi i madh në jetën tuaj, në financa, në tregti, kush merret me tregti, në botë kuptim, në përgjithësi dhe në jetë në vija të përgjithshme. Kështu që quajini veten tuaj me fat ditën e mërkur, sepse diçka vërtet e madhe dhe e merituar pas shumë vuajtjesh po vjen në jetën tuaj, ndaj dhe kjo gjë është gjë shumë pozitive. Festomos në ambientin e punës, pse jo, edhe mund të jetë kështu. Tani përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte, po sigurisht jeni akoma në proces që po shëroni veten tuaj. Jeni duke shëruar veten tuaj dhe jeni duke shëruar atë fëmijën që fshihet brenda vetes tuaj ende. Shumë prej jush me sa duket kanë mbetur në atë kohën e fëmijërisë dhe shumë prej jush kuptoni se shumë prej problemeve që keni sot burojnë nga fëmijëria juaj dhe këtu shëroni veten, shëroni atë fëmijën e lënduar dhe vazhdoni përpara me jetën tuaj të çliruar prej këtej në vazhdim. Fundja kuptoni dhe du ta kuptoni këtë gjë që pjesa më e madhe e ngecjeve që kemi dhe gabimeve që bëjmë në jetë është për shkak të një fëmijërie të trazuar. Dhe ju me këto gjëra keni për të marrë dhe fundja për të kuptuar ditën e enjte. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte jeni gati të distancoheni. Jeni gati të distancoheni nga personat që nuk ju duhen fare më në jetën tuaj, të distancoheni nga ata që nuk ju kuptojnë. Nuk do keni frikë ta bëni këtë gjë. Dhe nuk do keni frikë të krijoni bariera, të kundërshtoni dhe të tjerët. Edhe nëse kjo do të krijojë një farë distance midis jush dhe personave të rëndësishëm në jetën tuaj, kjo gjë nuk do ju friksoj më. Pse? Sepse do të ecni me bazë atë çka është e vërteta për ju. Kështu që ky është momenti juaj të bërit një hap pas për të fituar para se të merrni një vendim shumë të rëndësishëm pak më vonë, në lidhje me veten tuaj, me personat që keni jetën tuaj, me jetën tuaj në vija të përgjithshme dhe që ka më tepër të bëjë me punën, me shëndetin, me mirëqenien tuaj fizike dhe mendore dhe me përditshmërinë, rutinën në vija të përgjithshme. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë këtu çfarëdo gjë që vjen në jetën tuaj vjen me premtimin se do të zgjasë për jetë, qoftë një person, qoftë një premtim që ose ju bëhet është i përjetshëm, vërtet e kam, vërtet që Merkuri është retro, po për ju nuk pas ka vlerë me sa po shikoj, ju atë premtim që e merrni ditën e shtunë e keni për jetë, ose nëse ju do të premtoni diçka, duket se premtimi do të jetë i përjetshëm, ta thuash, dhe kjo gjë vlen edhe për marrëdhënie në çift, por edhe për bashkëpunime, por edhe për çfarëdo gjë që do të nxjerrni nga goja juaj, dhe formën e një premtimi ditën e shtunë ose çfarëdo gjë që do të dëgjoni nga goja të tjerëve, duket se është një premtim që do zgjasë në kohë. Dhe aty ju duhet të merrni vendime të rëndësishme ditën e diel. Pastaj, në bazë atyre gjërave që do ju thonë, do ju kërkojnë, mund t'ju bëjë një propozim shumë i bukur për fejesë, për martesë, për bashkëtesë, për ku diun se çfarë, për një bashkëpunim shumë të rëndësishëm, atëherë këtu duhet të vendosni cilën rrugë do merrni, çfarë do të zgjidhni. Është një vendim i vështirë, me të vërtetë i vështirë sepse takon vetëm juve ta merrni dhe s'u ndihmoni njëri dot në këtë lloj procesi, por është ai i cili bën
të mundur ndryshimet e mëdha në jetën tuaj. Fundja, ajo që ka do vendosni është ultimatum, është përfundimtare dhe nuk ka më kthim pas, ndaj edhe mundoni ta bëni me sa më shumë kujdes të jetë e mundur në mënyrë që të mos gaboni. Unë nuk besoj se ka gabim në këtë mes, por që vetë pozicionimi, vetë zgjedhja e rrugës tuaj është diçka e vështirë. Si do të jetë, uroj të zgjidhni atë që është më mira për ju. Kështu përfundon java dhe për ju. Përshëndetje të dashur shigjetarë, dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle në parashikimet e javës për shenjën tuaj, një javë e rëndësishme, me një eklips në shenjën e Dashit, se si ndikon tek ju mund ta zbuloni duke na ndjekur në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle. E gjeni pikërisht me këtë emër tim, eklipsi i diellit në shenjën e Dashit, me datën përkatëse 8/4/2024. Shikoni dhe informoni rreth asaj çka ky eklips sjell për shenjën tuaj, për pa haruar të bëni subscribe, like, për të lënë komentin tuaj dhe sigurisht për të aktivizuar zilen për të qenë koherent, domethënë, në postimet e radhës. Sigurisht që këtu nuk harroni të bëni like, follow, share dhe unë t'ju uroj një javë sa më të mbar dhe të shohim se çfarë java ka rezervuar dhe për shenjën tuaj. Atëherë, shumë bukur. Nesër dedikoj ani ditën shëndetit tuaj dhe vetes tuaj. Fundja dikoj në banesën tuaj të 5, kjo është më e bukura. Në banesën tuaj të 5 që ka të bëj shijo jetën, po pikë së pari shijo veten tënde. Kështu që nesër kushtojani ditën vetes tuaj. Nuk ka rëndësi se do jetë mëngjes, drek apo darkë. Kujtoni që ta mbyllni kështu ditën e nesërme, me përkujdesje ndaj vetes tuaj, me të kthyer edhe një herë vëmendjen nga vetja juaj, nga nevojat tuaja, nga ajo çka është e rëndësishme për ju. Shijoni jetën, si të ishte dita e fundit e jetës tuaj. Jo se vërtet do të jetë kështu, por sepse e meritoni, okay? E meritoni dhe aty do kuptoni dhe shumë gjëra të tjera. Por çikot nuk ju them. Shkoni dhe qetësoni trupin dhe aty do lindi diçka tjetër pastaj më e madhe që të ju orientojë më tej prej këtej në vazhdim në gjëra edhe më të mëdha. Por që hidhni hapin një herë pikë së pari nesër. Përsa i përket ditës së martë, ditën e martë favorizohet çfarëdo gjë që ka të bëjë me kontrata, me karrierën dhe me angazhimet e jetës tuaj. Dhe është e vërtet kjo gjë. Ka të bëjë me banesën tuaj të 5 ky eklipsi i diellit, këtu çfarëdo gjë që ka të bëjë me karrierën tuaj, çfarëdo gjë që ka të bëjë me kontratat, në fakt është banesa e 5 dhe këtu do ju thosha se këtu mund të vendosni shumë mirë dhe bukur në përfatin e një lidhjeje që keni. Do të eci më tej, mund të avancoj apo ka në momenti ta mbyllni këtu ku jeni sa jeni ende në kohë, për të mos humbur më shumë kohë. Keni një ide krijuese, duhet t'ja komunikoni dikujt sepse mendoni do sjellni shumë fitim apo do të investoni në diçka, apo si të sigurt do të flisni me një person përgjegjës dhe të specializuar për gjëra të caktuara, ashtu dhe qoftë. Pra, sido që të jetë dita e martë, favorizojnë gjëra të tilla, jo për të vendosur, jo për të hedhur filma të rëndësishme, jo për të vendosur konkretisht për ta prerë fare si muhabet, për ta diskutuar, okay? Ajo gjë pastaj do vijë do të realizohet pak më vonë në kohë, por sido që të jetë favorizojnë gjëra të tilla. Dhe pa shikoni Saturni, Saturni që është në shenjën e Peshqve aktualisht, dhe këtu më tepër them se ndikoni ju të dhjetëdiçit të dytë të shenjës tuaj, ju që keni lindur nga data 4 deri në datën 8 dhjetor. Kështu që shikojini me kujdes sepse janë data të cilat vërtet ndikojnë tek ju dhe prandaj u thash, shkoni dhe më dëgjoni me shumë kujdes në kanalin tim Zodiac Oracle në YouTube, aty keni tepër të sqaruara se si qysh tek gjërat. Përsa i përket ditës së Mërkur, po sigurisht ditën e Mërkur fillojnë vështirësitë dhe ju kuptoni se ndoshta lodheni shumë për të realizuar një objektivin tuaj i cili nuk realizohet ashtu si e doni ju ose nuk realizohet këtu. Tani dhe siç e doni ju. Pra, me sa duket po luftoni me forcë të egzageruar për të realizuar diçka e cila nuk ja vlen të realizohet, ose mund t'ja dini ta realizoni këtë gjë. Mund t'ja dini qëllimit ditën e Mërkur, po as pak nuk do të ndjeni as lloj satisfaksioni, as lloj kënaqësie. Fundja do të kuptoni se ja dola, por në po të njëjtën kohë që ja dola, dua të hiq dorë. Dhe kjo gjë mund të ketë të bëjë me çfarëdo lloj, me një marrëdhënie në çift që po mundoheni si ta mbani gjallë, po që nuk ja vlen të mbahet gjallë, me një çështje ekonomiko-financiare që po mundoheni si t'ja dilni ta shlyeni një borxh apo nuk e di se çfarë, po që duket sikur sa më shumë përpiqeni aq më keq gjërat vën.
gjëra të tilla, domethënë vështirësi keni gjatë rrugës tuaj ditën e mërkurë, ndaj edhe mos u poziciononi për gjëra të rëndësishme, mos merrni vendime të rëndësishme, mundoni ta kaloni këtë ditë sa më qetë jetë e mundur, por që sfida ju presin ditën e mërkurë. Për sa i përket ditës së enjte, sigurisht që dini shumë mirë se sa vleni dhe doni me se s'bën të merrni dhe atë vlerësimin e dur në bazë të pritshmërive që keni, por që bëni këtë gjë me kujdes. Shtroni rrugën në mënyrë të heshtur ndoshta, pse jo, pa i bërë deklarata tuaja të mëdha, pa bërë tellall dhe pa vënë tellallin që të gjithë ta marrin vesh se kush jeni ju dhe çfarë kërkoni të arrini, unë do i thosha punoni në mënyrë të heshtur, jeni vigjilent dhe jeni të paktën të kthjellët për ato çka realisht kërkoni dhe ato çka meritoni. Dhe avash ato do vinë, por që sidoqë të jetë, shikoj se ditën e njëjtë do t'ju mbetet një farë, do t'ju krijohet një farë pakënaqësie në lidhje me ato çka keni dhe ato çka kërkoni. Fundit do shikoni se pritshmëritë tuaja nuk përshtaten me realitetin tuaj dhe vlerësimi që po merrni nuk përshtatet me pritshmëritë tuaja. Domethënë një lojë e tillë luhet ditën e njëjtë. Për disa prej jush mund të sjellë persona të rëndësishëm që ta shikojnë këtë gjë dhe t'ju japin një mundësi realizimi pak më tej, por do të jetë çik më vonë kjo gjë. Për disa të tjerë sjell pikërisht këtë gjë si tipar, domethënë në jetën tuaj që nuk po merrni ato çka duhet, pavarësisht pritshmërive që keni. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte shumë të tërhequr do të jeni nga bota e jashtme, nuk do të keni dëshirë të merrni pjesë në aktivitete të ndryshme shoqërore, kulturore me radhë, ftesa që do ju bëhet duket sikur do i refuzoni, pra me pak fjalë nuk do të keni qejf të jeni dhe shumë aktiv në jetën sociale, shumë të ftohtë, shumë të ashpër kundrejt të tjerëve, të largët do t'ju shohin, por që sidoqë të jetë është një momenti juaj, keni nevojë dhe ju ndonjëherë të tërhiqeni apo jo në vetmin tuaj. Ditë e tillë ka përqendrita e premte, domethënë keni nevojë për çik vetmi, keni nevojë për të qenë ndonjëherë dhe të prerë kundrejt të tjerëve, sidomos nëse të tjerët e meritojnë këtë gjë. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, ditën e shtunë mos lejoni që problemet që mblidhen her pas here në jetën tuaj, qoftë përmes ç'të them tani, një kritike të ashpër në çift ose në rrethin shoqëror, në vendin e punës, një kritike, sikur se thash, një pakënaqësie, një diçka që u vjet në dukje, një tipari juaj që u vjet në dukje dhe nuk ju pëlqen kjo gjë, një fjalë që u thuhet, një çfarëdo gjë qoftë që ju ul vetbesimin, ju lutem shumë mos i kushtoni shumë rëndësi, fundja prandaj dhe ndodh, mos i dëgjoni tash e themet apo fjalët që thuhen rreth jush, mos u përfshini dhe ju në tash e theme, që mos etiketoheni pastaj si tash e theme xhinje dhe ju edhe nga trestar. Fundja këto probleme që krijohen ashtu sikur se vinë ashtu dhe largohen, por mos t'ju prishin punë të paktën me vetbesimin që keni në lidhje me veten tuaj, me vlerat tuaja e kështu me radhë. Është ditë shgënjime, është dita e shtunë dhe është gënjim që vjen në lidhje me një marrëdhënie në çift, në lidhje me një bashkëpunim, me mënyrën se si të tjerët ju shohin apo pritshmëritë që kanë ata kundrejt jush ose pritshmëritë që ju keni kundrejt tyre. Kështu që do të përjetoni edhe një situatat së kaluarës edhe një herë si një herë, të cilat diçka po ju thon fundja. Dhe ky eklipsi i diellit këtë ka si qëllim, t'ju tregojë atë çka është e vërtetë, atë çka nuk ju shërben më, atë çka duhet të largohet. Mirë do të bënit t'i kushtonit vëmendje kësaj ditës së shtunë me ato re çka sjell në jetën tuaj dhe të pozicionoheni. Këtu mund të dalin të shpenzime të paparashikuara ose mund të toni fjalë për të cilat do të pendoheni, ose mund të mos toni fjalë dhe do të pendoheni pse si thatë. Me kujdes, po mos lejoni që t'ju ndikojnë në vetbesim. Dhe përsa i përket ditës së diel, por e dilni, kënaquni, argëtoni, zbuloni edhe një herë fëmijën që ndodhet brenda vetes tuaj, kujtoni të jetoni kaq. Ditën e diel, kujtoni se jeni gjallë dhe duhet ta jetoni jetën ashtu sikur se i takon. Nuk merrni vendime ama të rëndësishme ditën e diel për çështje që kanë të bëjnë me marrëdhëniet tuaja në çift apo me një bashkëpunim apo me gjëra konkrete të rëndësishme, sepse do gabonit, nuk jeni të kthjellët mjaftueshëm, jeni çik tralala trilili, prandaj po ju them, dita e diel është për pushim dhe ashtu dhe shfrytëzoheni, për të pushuar, për të argëtuar, për të kaluar mirë, qoftë me veten tuaj, qoftë me miq që kanë jetën tuaj, qoftë me fëmijët tuaj. Ndihuni përsëri fëmijë do ju bëj mirë, dhe kështu mbyllet java edhe për shenjën tuaj. E dashur shenjë Briciapit, me mendjen tuaj katror, mirë se vini këtu në Zodiac Oracle dhe njëherë për të analizuar tiparet e javës për shenjën tuaj
Nesër zhvillohet një eklips shumë i rëndësishëm në shenjën e dashit, i cili ju ndikon, sigurisht ndikon në çështje familjare, çështje pronash, banesash, në lidhje me të kaluarën, që sjell shumë të kaluar në jetën tuaj dhe shumë përjetime nga e kaluara dhe familja juaj. Për më shumë më ndiqni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, aty keni mëse të detajuara dhe mëse të analizuara bukur. Aty nuk harroni gjithashtu të bëni subscribe, të aktivizoni zilën për më shumë postime që të hidhen pak më vonë edhe gjatë javëve në vazhdim dhe sigurisht bëni edhe shpërndarje të videos, do të shikoni, do të ndiqni, por edhe të videove të tjera. Këtu na bëni like, follow, share dhe na mbështesni si gjithmonë dhe ju falenderojmë shumë dhe t'ju uroj një javë sa më të mbarë dhe të vazhdoj me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Atëherë nis dita e hënë me veprim, kurajo, do të thënë çfarëdo lloj gjë që të bëni ditën e hënë duket se ju favorizon si veprim, por mos prisni rezultate direkt nesër. Rezultatet do i shikoni pak më vonë në kohë. Mund të shikoni diku aty nga data 19 me datën 21, sidomos ju që keni lindur në 10 ditën e dytë të shenjës tuaj. Aty do më ndiqni më tepër në parashikimet e muajit për të parë se sido që të jetë, nesër është momenti i fillimeve të reja, i nismave të reja, vin pas një mbyllje të një procesi të gjatë, por që sido që të jetë premton për sukses. Dita e nesërme premton për sukses dhe favorizon veprimin, vendimarrjen, por jo si formë prerë e këtyre gjërave. Thjesht punoni mbi ato që doni të arrini. Ditën e martë jeni të gatshëm të hapur ndaj çfarëdo gjë që fati sjell në rrugën tuaj. Pra, mjafton të dini të kërkoni dhe duket se gjithçka ju vjen sipas kërkesës tuaj. Jeni të hapur ndaj çfarëdo lloj ndihme apo mbështetje apo pozitiviteti apo fati që universi sjell në rrugën tuaj. Përsa i përket ditës së mërkurë, sukseset do ju themi, po nuk e di përse për çfarë, do me thënë këtu një banesë bete juaja, një arrit të shisni më në fund një pronë që doni ta ishni qafe me se s'bën, në familjen tuaj shtohet një pjesëtar tjetër, zgjidhni një çështje familjare shumë të rëndësishme, nuk e di, keni për të gëzuar shumë ditën e mërkurë dhe duket se një objektivi juaj arrihet me sukses. Pra është pikërisht ajo dita që u themi urime për suksesin që keni dhe është konkrete, është diçka e prekshme, që ju prek edhe në financa, ju prek edhe në punë, çështje pune, emërimesh për shembull, çështje personale, ndërpersonale, familjare, e me radhë. Dita e mërkurë. Përsa i përket ditën e enjte, mundoni të evitoni çfarëdo lloj gjë që ju bën të ndjeni të pakët, të ngecur, të pazhvilluar, të pamjaftueshëm, okay? Qëndroni larg personave dhe situatave të tilla, sepse do ju bëni me të vërtetë shumë keq dhe do arrëzoni shumë psikologjinë dhe nuk keni pse ta bëni këtë gjë. Përsa i përket ditës së premte, më në fund edhe ju keni arritur stabilitetin në jetën tuaj. Jeni lëshuar dhe po ecni me rrjedhën e ngjarjeve të jetës tuaj, nuk do kundërshtoni dhe sa më shumë lëshojeni, aq më shumë e kuptoni se ishte gjëja më e mirë që do mund të bënit dhe se sa gabim keni bërë që keni rezistuar deri më dje. Pra, është dita ku më në fund arrihet një farë harmonie, stabiliteti, për shkak të kujt, të faktit që i keni lënë gjëra të rrjedhin natyrshëm në jetën tuaj dhe nuk po ushtroni me asnjë lloj presioni, okay, asnjë lloj kundërshtimi. Përsa i përket ditës së shtunë, bëni kujdes me situatat së kaluarës, me sa duket brenda familjes tuaj ekzistojnë persona që ju vjedhin. Pra janë probleme të cilat nuk i keni zgjidhur dhe këto sa vinë edhe shumë fishohen, sa vinë edhe bën më të mëdha, sa vinë edhe ju dobësojnë edhe më tepër. Bëni kujdes shpenzime që dalin në mënyrë të paparashikuar dhe përsëri dalin brenda gjirit të familjes, do me thënë për një çështje familjare, një çështje prone, nuk huazoni njerë. Nuk jepni hua dhe nuk merrni hua ditën e shtunë, sido që të jetë, për çështje shëndetësore, kujdesuni sepse me sa duket diçka po lini pas dore dhe kjo gjë do ju vëri poshtë pak më vonë. Pra, zgjidhni ato gjëra që duhet i zgjidhni. Qëndroni problemit në kokë. Dhe në qoftë se janë probleme të ripërsëritura, jepuni zgjidhje një herë për gjithmonë. Fundja ka persona që po ju vjedhin, ka persona që po përfitojnë nga dashamirësia juaj, ju po abuzoni me shëndetin tuaj, zgjidhni çështje të tilla sa janë ende në kohë. Përsa i përket ditës së dje, sigurisht u thash që kjo javë gjitha ka të bëjë me çështje familjare, çështje pronash, çështje trashëgimish, çështje të tilla, të cilat do të diskutojnë brenda familjes dhe uroj që të gjenden zgjidhje. Shumë prej jush edhe mund të arrini, nuk është çudi të blini një banesë, por që shikojini mirë ato gjëra që blini, ato banesa që blini ose ato shpërngulje që bëni, sepse mund t'ju dalin probleme duke qenë se Merkurin e kemi retrograd, një dritare që s'punon mirë, një çezëm që u prish, bëni kujdes me të tilla gjëra.
por në përgjithësi le të themi që çështje familjare janë ato të cilat do të monopolizojnë vëmendjen tuaj ditën e diel dhe uroj të gjeni zgjidhje në lidhje me to. Tek shumë mbyllet java edhe për shenjën tuaj fundjavë. Ujor të dashur ujor, ja ku po dëgjojmë përsëri këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj, ku sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share për të na mbështetur dhe ju faleminderit shumë për mbështetjen tuaj, sido që të jetë, dhe nuk harroni gjithashtu të na ndiqni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle me parashikime të përgjithshme për muajin prill, por edhe për eklipsin e famshëm të ditës së nesërme, që kulmohet në shenjën e Dashit dhe se si ndikon në shenjën tuaj. Shkoni, dëgjoni, informohuni dhe nuk harroni gjithashtu në këtë lloj procesi të aktivizoni të zilen, të bëni të subscribe dhe ta shpërndani atë postim. Atëre, javë të mbarë të uroj dhe nis java me ju me ndryshime, ase bet fjalë që ka të bëjë me ndryshime, nuk ka më këtim pas, si do që tjetë, do kurajo ky lloj ndryshimi që vjen në jetën tuaj, pra mund të largoni nga një vend pune, mund të shkëputeni nga një kontratë, nga një bashkëpunim, mund të keni një ndarje, çfarëdo lloj gjë qoftë ajo që vjen për të mirën tuaj dhe jo për të keqen tuaj, dhe është moment që kërkon kurajo, sepse ndryshimet sapo kanë filluar në jetën tuaj dhe mos harroni që Plutoni është në shenjën tuaj, prek 10 ditën e parë si fillim, po do pasojë tek të tjerët dhe ju ndikon deri në shtator. Kështu që deri në shtator, me të vërtetë që keni për të parë ndryshime dhe ngjarje të rëndësishme në jetën tuaj, por dhe nesër, me sa duket, jeni pjesë e ndryshimeve, të cilat duan kurajo, sepse nuk ka më këtim pas. Ajo çka vjen nesër dhe përfundon nesër. Për sa i përket ditës së martë, e kuptoni shumë qartë se nëse ka diçka që nuk shkon në jetën tuaj, nuk është tjetër veçse reflektimi i asaj çka po ndodh brenda vetes tuaj. Nuk jeni të lumtur vetë me veten tuaj, ajo gjë duket edhe përsi jashtëmi. Nuk ju ecin punët, nuk ju ecin marrëdhëniet, ziheni, griheni me njerëz që keni vërdall, keni bllokesa, keni pengesa në rrugën tuaj. Nuk ju realizohen ëndrat ashtu sikurse ju i doni ato të realizuara. Dhe kjo gjë ndodh pse? Sepse ju vetë nuk keni mirë me veten tuaj. Dhe sa më shpejt ta kuptoni këtë gjë dhe të bëni ndryshimet në kokën tuaj, aq më shpejt do të vijë ndryshimi nga jashtë, pra, në realizimin e ëndrave tuaja, në ato çka prisni nga bota e jashtme, e me radhë. Pra, ndryshoni ato çka keni së brendshmi për të parë ndryshime dhe si jashtëmi. Përsa i përket ditës së mërkurë, bëni shumë kujdes nga tradhtit. Kjo është letra e pastër e tradhtisë, e vesit, e frikës, e pasigurisë, e personave që duan të bëjnë keq, e armiqve të betuar. Bëni shumë kujdes nga gjëra të tilla ditën e mërkurë. Sido që të jetë nëse dikush ka tradhtuar apo ju ka ngrënë në bes, ka për ta pësuar dhe ju keni për ta zbuluar. Kaq mund t'u premtoj. Përsa i përket ditës së enjte, lëshoni dhe ju t'ju marri rjedha aty dhe t'ju çoj ku ka për të çuar, sa më shumë të kundërshtoni dhe sa më shumë rezistencë të ushtroni, aq më keq për ju. Sa më lehtë ta pranoni ndryshimin dhe sa më lehtë të lëshojnë në rrjedhën e ngjarjeve të jetës tuaj, ato ngjarje të cilat kanë nisur dhe do të bitisen sido që të jetë, aq dhe më mirë dhe aq më të lehtë do ta keni të lloj procesi, ndryshimi që po vjen dhe ka nisur në jetën tuaj. Thjesht lërini gjërat të rrjedhin natyrshëm dhe lëshoni dhe ju në rrjedhën e këtyre ngjarjeve. Kanë për t'ju çuar diku dhe ka për të qenë shumë më mirë nga ç'mund të jeni tani. Përsa i përket ditës së premte, bëuni gati për realizime të mëdha, ëndrash dhe dëshirash, dhe merrni një ide të parë ditën e premte, por sido që tjetë realizimin e dini shumë që keni aty nga muajt e verës, por duket se ja dolët dhe jeni aty në realizimin e madh. Përsa i përket ditës së, sigurisht ditës së shtunë, flasim për fillime të reja në jetën tuaj. Mund të jetë një shpërngulje jashtë shtetit, mund të jetë një udhëtim jashtë shtetit, mund të jetë një punë e re, mund të jetë një mjet i ri, mund të jetë një kontratë e re, një bashkëpunim i ri ose një lajm që më në fund do bëheni prindër. Nuk mund t'ja përjashtoj edhe këtë gjë. Por sido që po flasim për fillime të reja, për mundësi të reja që mbase nuk do të jenë konkrete tamam që ditën e shtunë, por që sido që e kuptoni se andej po ju çojnë ngjarjet në ndryshime të mëdha, të reja, të bukura, që kanë të bëjnë me çdo fushë të mundshme të jetës tuaj, por që ju komunikojnë këto ndryshime dhe se sa të prekshme janë, pikërisht ditën e
ditën e shtunë. Dhe për sa i përket ditës së diel, ju që jeni femra vërtet do të gëzoni shumë në jetën tuaj personale, mund të merrni vesh sikurse thash që do të bëheni nëna, ndoshta për herë të parë ose pas një vështirësie shumë të madhe, pas shumë përpjekjesh të mëdha, duket se ja dilni kësaj gjëje. Ju që jeni vetëm, duket se do të keni mundësinë të krijoni një njohje të rëndësishme, edhe ju, pavarësisht se nuk e di sa do zgjasë kjo gjë. Ju që jeni në botën e sipërmarrjes të biznesit, duket se do të keni një mundësi fitimi ose përfitimi ekonomiko-financiar, dhe ju që punoni për të bukur, për estetikën dhe për femrën duket se rritet fama juaj ditën e diel. Ju që jeni meshkujt duket se do të ndjeni se keni gjetur femrën e jetës tuaj, ose do të jeni shumë të lumtur në praninë e asaj femre, asaj të njëjtë të vetmes dhe të pasvendësueshmes që keni tashmë. Kështu pra mbyllet dita e diel, në fakt shumë bukur, sepse do të keni mundësi të rikuperoni në financa, dhe të shlyeni borxhin nëse i keni, edhe të keni famën e nevojshme që kërkoni të keni, edhe dashuria duket se lulëzoni jetën tuaj, gjëra të bukura, do të thënë mbyllet bukur java edhe për ju. E dashur shenjë peshqve, mirë se erdhët edhe një herë këtu në Zodiac Oracle, të analizojmë së bashku edhe një herë tiparet kryesore që kjo javë ka dhe për shenjën tuaj, dhe sigurisht do më bëni kujdes aty nga data 10 me 12, por që do ishtë jetë kanë filluar ngjarjet të kulmohen, dhe do të shpërthejnë aty në datat 10 me 12, por se do ishtë jetë për më shumë do më ndiqni në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle për të zbuluar sepse qysh tek dhe çfarë rezultate do të kemi prej këtej në vazhdim, ku edhe nuk harroni të bëni subscribe dhe ku aktivizoni zilën për më tepër sa thuash lajmërim për postimet e ardhshme, dhe i shpërndani postimet tona. Këtu sigurisht ju bëni like, follow, share dhe na mbështesni sepse na pëlqen mbështetja juaj dhe ju faleminderit shumë, jashtëmase shumë për mbështetjen tuaj deri më tani, dhe sigurisht që fillojmë parashikimet e javës dhe t'ju uroj një javë sa më të mbar. Atëre po, këtu vini trurin të punoj, do të keni një frymëzim të pa imagjinueshëm nesër, një frymëzim që mirë do bëni ta shnonit në letër, një ide për një investim, një ide për një fillim të ri, një ide për një punë të re, një ide për një dashuri të re që mbas ndoshta ka në jetën tuaj. Pra, për një zgjidhje të një problemi, do të ishte mirë ta idhnit në një letër. Jo për të vepruar, nuk mund të veproni, është ditë pasive, është ditë që favorizon vetëm procesin mendor, ose të krijuarit një realitet të ri në jetën tuaj, ose të paktën të mundoheni të krijoni diçka të re në jetën tuaj, por pikë së pari në formën e një ideje, të cilën do të analizoni, do e përpunoni dhe kur të vi momenti, do të keni mundësinë të ta shikoni konkretisht të realizuar para syve tuaj. Pra frymëzimi, intuita dhe gjëra të tilla duket se ju ndihmojnë shumë në lidhje me të ardhmen tuaj dhe vendimarrjet e rëndësishme të jetës tuaj nesër. Përsa i përket ditës së martë, këtu kujdesuni për çdo që ka nevojë për kujdesin tuaj dhe në po të njëjtën mënyrë, nëse keni nevojë që dikush të vijë të kujdeset për ju, kjo gjë nuk ka për t'ju munguar. Është ditë e cila favorizon kujdesin, dashurin, dashamirësinë, filantropinë, njerëzillëkun, okay? Kështu edhe që faleni atë çka keni për të dhënë personave që kanë nevojë, por edhe merrni atë çka ju takon juve përmes personave të tjerë. Është ditë e tillë pra altruizmi, dita e martë ku marrim dhe japim për kujdesje dhe mbështetje. Përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur shumë prej jush edhe mund të dalin një udhëtim shumë të largët. Shumë prej jush mund të përfitoni nga çështje tregtie, turizmi, të ardhurash, financash, trashëgimish. Fundja shumë prej jush mund të udhëtoni larg ose mund të shpërnguleni diku larg, mund të filloni një punë të re. Çfarëdo gjë e qoftë, nis me një farë vështirësie, por që pastaj e shikoni që sjell shumë fat dhe shumë lumturi. Do të keni edhe një dëshirë shumë të madhe për të eksploruar ditën e mërkur, për të kuptuar se çfarë ndodh në jetën tuaj, ose thjesht të niseni në një udhëtim eksplorimi, ose thjesht të eksploroni një ide ose një mundësi. Sidoqë të jetë të gjitha këto gjëra duket se ju sjellin me të vërtet shumë fat dhe shumë para, ndaj edhe besojini këtij momenti. Bëni punën tuaj sepse puna juaj ka për tu vlerësuar dhe shpërblyer. Dhe përsa i përket ditës së njëjtë, shumë nostalgji përsa i përket të kaluarës, dhimbje, nostalgji, kujtime, e dini shumë mirë që ishte destinuar që diçka të mbaronte në mënyrë se si mbaroi, por që përsëri pavarësisht pak se keni vuajtur
keni kaluar të momentet tuaja të vështira, prapë keni dhe një farë nostalgjia, apo jo, ka pas dhe momente të bukura, por mos bini pre e kësaj gjëje. Jo, sepse mund të kërkoni përsëri një agresor të vinë në jetën tuaj, një person dhunues të vinë në jetën tuaj, një toksicitet të madh të rinisi dhe të hedhë rrënjë përsëri në jetën tuaj. Po vërtet që ka momente që pendohemi ose ka momente të cilat përjetojmë dhe një situatat së kaluarës dhe e vërtet është se jo të gjitha janë të këqija, ka dhe momente të bukura, por që mbani më tepër atë më të shumtën dhe më e shumta ka qenë toksike, ka qenë problematike, ndaj dhe ka mbaruar dhe ka përfunduar dhe nuk mund ta ktheni më në jetën tuaj. Por që e tillë ditë është dita njëjtë për ju. Përsa i përket ditës së premte, këtu dilni nga zona juaj e komfortit. Sigurisht dhe përballeni me realitetin për atë çka është dhe normalisht duhet të bëni dhe ndryshimet dhe përshtatjet e nevojshme në varësi të realitetit se si është krijuar tani. Pra shumë prej jush mund të largojnë nga një vend pune sepse e kuptojnë shumë mirë që pavarësisht se kanë gjetur atë rehatin tuaj, nuk shpërbleni mjaftueshëm. Sido që të jetë, këtë javë jeni shumë të ndikuar në banesën tuaj të dytë po dhe të parë, ku vjen në pa vlerat dhe shpërblimi në bazë të vlerave që keni. Dhe këtu bini në një ndesh të madh, në një kundërshtim të madh, sepse vlerat tuaja në rezultojnë që janë shumë të larta, por shpërblimi që merrni është shumë i pakët, shumë i vogël. Kështu që dhe shumë i ulët. Kështu që prandaj duhet të dilni nga zona juaj e komfortit, qoftë brenda një ambienti pune, qoftë për sa i përket të ardhurave që fitoni, qoftë për sa i përket një marrëdhënie në çift ku nuk po shihen vlerat tuaja për atë çfarë janë. Dhe këtu mund të bëhet një ndarje, një shkëputje, një prishje, një bashkëpunimi, një kontrate me natyrë të tillë dhe kjo gjë ndodh për më mirë, që ju më në fund të kuptoni se cilat janë vlerat tuaja dhe të mos keni frikë nga ndryshimi vetëm se keni gjetur rehak diku, edhe pse kjo gjë nuk është më e mira për ju. Pra të sfidoni fatin tuaj, doni s'doni ju, ose fati do ju sfidoj ju, që të merrni vendimet e vërtet e rëndësishme të duhura të jetës tuaj, ditën e premte, këto gjëra. Përsa i përket ditës së shtunë, kujdes, sepse duket se do të kemi rikthime ditën e shtunë dhe janë ato rikthime personash të cilët janë mësuar t'ju bëjnë të vuani dhe unë ju thash jeni nostalgjik dhe jeni të prirur për t'i mirëpritur këta persona në jetën tuaj se nuk duroni dot dhimbjen e largimit të tyre, por është një mashtrim. Është një mashtrim që truri juaj po ua bën dhe do ju fusi në telashe shumë të mëdha. Kështu që mundoni të rezistoni, mundoni të mos bini pre e gjërave të tilla, mund të jetë një ves i cili rikthehet, mund të jetë një ves, mund të jetë një çfarëdo gjë qoftë që është negative. Do të thënë, kuptojeni në formën e kthimit të rikthimit. Okej, do të thënë që pa bereqet ama. Një person pra sikur se tash që kthehet, por që nuk premton asnjë gjë, dhe sa herë që e bën këtë gjë, synim ka t'ju rrënoj dhe më shumë, një ves i cili ju shkatërron jetën, një çfarë mund të jetë tjetër? Një tendencë që e keni në lidhje me veten tuaj dhe të tjerë që u bën keq. Kështu që bëni kujdes me gjëra të tilla ditën e një bixhoz, çështje bixhozi ose çështje keni parasysh çfarëdo gjë që është toksike, e përsërisni dhe ripërsërisni, por nuk keni forcën të shkëputeni. Dhe atëherë kur menduat se u shkëputët, ajo shfaqet përsëri për t'ju treguar se jo, realisht nuk ja keni dalë. Atëherë tregojeni ju se ja dolët kësaj here dhe se nuk do e lini më të përsëritet, nuk do e lini më t'ju bëj keq apo të ndikojë tek ju negativisht. Kështu që bëni kujdes me këtë pjesë dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel, bëni gati për një fillim të ri në jetën tuaj, për një mundësi të re në jetën tuaj që mund të ketë të bëjë me çfarëdo gjë, me një punë të re, me një ndryshim të ri, me një shpërngulje që mund ta bëni diku, me banesë ose me vend banim në përgjithësi, me një person që kthehet nga e kaluara, po kthehet me qëllime të mira. Është ai personi që kthehet nga e kaluara. Ose kthehet nga e kaluara, ose thjesht kishit kopa e parë dhe më në fund takoheni me të dhe sqaroni dy gjëra dhe vendosni se çfarë do bëni në lidhje me të ardhmen. Por po nuk mund ta përjashtoj dhe mundësinë e kthimit të një personi nga e kaluara ku këtu do të vendosë qartë dhe mirë dhe bukur se çfarë do bëni me të ardhmen. Pra është ditë fati që favorizon nismat e reja, mundësitë e reja dhe çfarëdo gjë që i përket së ardhmes prej këtej në vazhdim. Tek shumë mbyllet java edhe për shenjën tuaj.